Ali Ahmeti dhe Zoran Zaev akoma nuk janë takuar. Funksionar të lartë të BDI-s në bisedë telefonike për televizionin 21 thanë se liderët të BDI-s dhe LSDM-s nuk janë ulur në tryezë të përbashkët për të negociuar për platformën e shumicës parlamentare dhe të qeverisë së re. Socialdemokratët vazhdojnë të heshtin edhe për platformën edhe për negociatat. Zëdhënësi LSDM-s Petre Shilegov bën thirrje për durim, sepse po punojnë që sa më parë të formohet qeveria e re. Apo zhvilloni negociata? U thash kini durim, po punojmë në gjetjen e ndonjë zgjidhjeje. A është e pranueshme për ju platforma? Në momentin kur do të na jepet mandati, do t'i tregojmë të gjitha qëndrimet tona për këtë çështje. Kjo ishte përgjigje drejt për drejt edhe nga ana e Zaevit. Në emisionin Klik Plus, Talat Xhaferin nga BDI e porositi Zaevin se në rast se ai e pranon platformën, atëherë nuk ka nevojë të presë që t'i jepet mandati. Logjika parlamentare thotë që ajë nëse është i sigurt me kalkulimet e veta me numrat, me kalkulimet se tash çështja është e kalkulimit numrave, nëse është i sigurt se ajë garanton shumicë, ai duhet i drejtohet institucionit përkatës se po unë kam mundësi dhe gatishmërinë, mos më e prit 10 ditë, ato 10 ditë do kalojnë. Mbështetje për LSDM-n tani ofruan edhe nga Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët, të cilët deklaruan se do të bënin koalicion me Zaevin nëse ky do të pranonte platformën si shtyllë më rëndësishme e qeverisë së re. Ne mbështesim iniciativën që të mund ta marr mandatin partia dytë fituese me numrin e devotetëve në Maqedoni. Për pjesën tjetër të bisedimeve për bashkë qeverisje e format të tjera të komunikimit janë çështje të cilat të duhet të flasim rishtazi. Është e vërtetë se ne e kemi edhe platformën tonë në cilën çfarë herë do të thirrim, por nuk kemi hequr dorë akoma as nga deklarata të cilën e kemi përshtetur përshkërisht në partit e tjera shqiptare në Maqedoni. Po supozoj se do të kemi takime me mandatarin e ri dhe gjatë bisedave do të shifet qëndrimi i tij. Nëse ka qëndrim pro deklaratës dhe pro gjuhës shqipe si kusht kryesor, atëherë ne do të përkrajmë mandatarin e ri. Qëndrimin e Xhaferit, i cili u theksua para 4 ditëve në emisionin Klik Plus, e konfirmoi edhe zëdhënësi i BDI-s Bujar Osmani. Kam shumë presion nga ju për ditur...